Përshëndetje, quhem Dritina Çollaku, jam 17 vjeç, studoj në gjimnazin Shaban Çollaku Klos dhe kam marr pjesë në nismën e të flasim për shëndetin mendor. Ishte një nismë e cila dha një kontribut shumë të madh tek ne, duke qenë se Klosi është një vend i vogël dhe një vend me shumë tabu. Nuk është se kemi ndonjë qendër shëndetësore ku të shprehemi lirshëm dhe të flasim rreth problemeve të tij. Ekziston tek tub ndonjë psikologë në përshkolla ku nxënësit shkojnë dhe shprehen lirshëm tek ajo. Njerëzit në vendin tim nuk janë mirë të informuar rreth shëndetit mendor, po ashtu nuk japin edhe rëndësi që të mësojnë më shumë rreth kësaj dhe të ndihmojnë fëmijët e tyre ose çdo individ. Përshëndetje, un jam Eli Marcela nga gjimnazi Shaban Çollaku Klos. Kam marr pjesë në nismën dhe në trajnimin e të flasim për shëndetin mendor. Njerëzit e kanë të vështirë të flasin në lidhje me problematikat e tyre për arsye të frikës, të stigmës dhe të mentalitetit të kohës së sotme. Gjëja kryesore që kam mësuar nga ky trajnim është se në momentin që kemi një problem, duhet të drejtohemi te dikush, që të gjejmë sa të pak mbështetje, te miq tan më të afërt, te një psikolog. Si fillim duhet i bëjmë edhe disa pyetje vetes tonë. Kur ka qenë hera e fundit që kemi dalë me miq? Kur ka qenë hera e fundit që jemi argëtuar? Për këtë arsye duhet mbështetje. Përshëndetje, unë quhem Era Çupa, jam nxënëse e gjimnazit Shaban Çollaku në Klos. Është mirë që të mos jesh mirë, është mirë që të ndihesh keq, të çohesh një ditë dhe të mos jesh në rregull, të mos jesh e gatshme për të luajtur. Ashtu siç kujdesemi për shëndetin ton fizik, psikologjik, duhet të kujdesemi edhe për shëndetin ton mendor. Problemet e shëndetit mendor nuk janë vetëm depresioni ose shkallët më të larta. Problemet e shëndetit mendor mund të jenë edhe gjërat më të thjeshta. Mund të jetë thjesht një ankth para një provimi, ankthi për një të afërm, ankthi për veten tonë, për të ardhmen. Ne duhet jemi njerëzor, të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të kuptojmë njëri tjetrin. Përshëndetje, unë jam Merida Dota, nxënëse e cila studioj në shkollën Shaban Çollaku Klos. Kam marr pjesë në nismën e të flasim për shëndetin mendor. Një ndër fitpalosjet që morëm në trajnim ishin këto, të cilat flasim për ankthin, depresionin, vetvrasjen dhe varësinë nga substancat. Unë jam një vullnetare e cila kam marr përsipër të shpërndaj fitpalosjet në qytet në mënyrë që edhe qytetarët të informohen për shëndetin mendor.